Dhe tavanin e apartamentit është kati i 5 ky, tek farmacia 10, pra është të zona, është kati 5. Nuk e di nëse Osman Safa më dëgjon tani? Përshëndetje Nisida. Po, Osman, përshëndetje. Si që ju e thatë, ndodhem në katën e 5 një palati pranë farmacisë 10, që shikoni nga pamjet, tavani është tuaj se i rëndë dhe ka pasur dëmtime gojëm në dhaja nga tërmeti. Ne këtu jemi me të zonjën e shtëpis, është vajza që shikoni në ekran. Si e përjetuat momentet kura tërmeti? Në duhet të rikasë kësha që të preja fare, vetëm të shëndroja. E ku ishit? Që më ke koridori këtë të refajnë? Ndjeva të mejtë, me vetëm që ndroja, si që të përkje. Vetëm po dyre, shurma, që po kini. Si vepruat? Qëfar bët? Nuk po në vizja fare, dhe në momentin sa pushoj të mejtë, pas e hapa dherë, me dhe zbita portë dhe për më vetë me këmë qirë. Kuri pat dëmet që ka shkëktuar të mejtën në shtëpin të uaj? Në moment, sara të mejtë, në moment u shumë kjo të ajo ashtë dhe është edhe një të mejtë, dhe ishte në atë gjëndje. Edhe një tjetër që ka rëndë të mejtë, ato kanë ardhë vetëm sa kanë parë, kanë eqë të tjegua dhe së kanë bëra si gjë tjetër. Në kërë jetoni këtu? Unë jetoj vetëm, të të tjene që kanë vetë. Osman, si dhe bëni të një? Pak zonjë, në qëfar viti është ndërtuar këj palat? Në qëfar viti është ndërtuar shtëpia ku i banone? Jo, në sa bia në shkëra e viteve 60, në sa bia. Po ku do shkoni, se kjo banesë realisht është bërë e pajetueshme? Ku do rini sonde? Po të shë mundon të jesë të mirë, ku në të rritjetë? Nisida, realisht banesa është e pajetueshme, për shkak se tavani ka pësuar realisht goditje shumë dha, që mund të shikoni, ka plasaritje dhe realisht në tokë kanë rënd dhe tjengula. Tjengula dhe tulla të palatit që realisht zonja tha që është ndërtuar në vitet 60. Tu pranë është edhe motra e zonjës së shtëpis. Juve jetoni këtu? Jo, unë në mashtuar, nuk jetoj këtu, po vinë. Që e shukoj? E të përja dhe kjo, kamerën, edhe sot kisha shumë, si s'po lidhe shadot me kjo, u kryptova shumë, gjërë sa rrita, përsa e kona me tezët, përsa e u rrita. Më shpa që jam mirë, ta, po u trambo, ta mën? I da shumë bajzik të nga mua, përja dhe që do përja dhe të gjitha, po? Ka shumë ajtë rrinë njashtë, edhe kisha me ramë dhe herë, dhe prapë të mija, mora dhe gjallin e të. Si e përjetuat momentet e përmetit? Dora, si ti është edhe vetëm për kësaj, tuk e rënë telefonit, u të shpon, dhe që të polirë dhe shato. Vetëm madhe në kësaj ki. Dhe kjo është shumë kesh, kjo dhe shiu për të bëjnë dhe tani, kjo vje komplet të gjitha. Ka marë fund kjo pjesa këtu, po fillon banja, po ashtu, dhoma të gjitha. Të gjitha. Gjitha, nuk di. Nuk di, unë jam gush për vetëm, kam vetëm një dhomë. Nuk kam. Osman, më dëgjon? Po, të dëgjoj. E kuptojmë të gjithë shqetësimin, sepse banesa është në kushte shumë të këqija tani, por duke patur parasysh edhe këshillën e sizmiologëve, por banesat e dëmtuara, këta banor, duhet të qëndrojnë jashtë, apo jo? Nuk e di nëse se sa do ta ndjekin këshillën, zonjat që po interviston, dhe pyeti të lutem, ku do ta kalojnë natën? Qarë kërkoni ju nga shteti? Parë po thoni që do një ndim, nga kush do një ndim? Nga kush doj qoftë, nga kush mund tjetë mundësia, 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 nuk kam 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 mundësia. Ku do qëndroni sonde, sepse se sizmiologët kanë thënë që nuk mund të qëndroni në banesat që janë relativisht vjetra? Ne kemi mërkuar, vetëm dim kemi mërkuar nga shtetit, vetëm të bëhet qatia, vetëm qatia. Ato ku vjekuna asë nuk din, asë të shikojnë një. Të të mirë që rajë një tërmet të përpara, e kanë heqër e ponë më keqë, po që më ato tjekë duat, komplet të krasë, sa ndemë ata, e dhe më përna se gjithë tjetë. Më përnë më keqë nga të shishtë. Isida? Po, Osman. Realisht gjëndja poshtu si në këta familje, andë familje tjera të këti palati që realisht i kam përjetuar jo mirë këtë tërmet, po ashtu pash jashtë ambjenteve të këti palati, që nga qatia kanë rëndo gja inerte, le teme janë tulla, janë tjengula të këti palati, pashtu janë dhe uniformat e policisë, të cilat her paseru kanë bërthiri e banorve që të mos qëndrojnë në shpit, cilat realitivisht janë të vjetra, dhe realisht janë pabanueshme, janë bërë pabanueshme, tani pasë rënjë se këti tërmeti. Faleminderit Osman për këtë lidhje të drejt për drejt që mundësove nga kjo banesë.